ndërmarrja mbi regjistrimin, mbi statistikat në vend, nuk duhet shëndruar në një betejë të pakuptimt ndëretnike. Edhe unë jam qytetari i këtij vendi, edhe i shoh reagimet, por kjo më ngjan që të gjithë këtë betejë po e shëndrojnë për të fituar poena politik dhe rating në fushën politike. Kjo ndërmarrje statistikore është menaxhuar, është monitoruar nga institucione relevante të organizatës së Kombeve të Bashkuara me ekspert të fushës së statistikës. Dhe ky është rezultati. Këto rezultate gjithashtu janë mbështet politikisht edhe nga Bashkimi Evropian, edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po që se hapim konteste, shqiptarët do thonë edhe një 200.000 deri në 300.000 nuk janë regjistru. Maqedonët po ashtu. Serbët po ashtu. Turqit po ashtu. Dhe çka do bëjmë, ne shtetin tonë do të shëndrojmë në një arenë debatesh që asgjë kundi nuk na shpihet përveç se acarimit të mbrendshëm në mes të etnive. On thot, në çdo vend ka 10-12% të popullatës që nuk regjistrohet. Edhe në përvendet më demokratike, mund këtë rast ta kënë bërë edhe qytetarët tanë, Maqedonas, Shqiptar, Turq, të cilët nuk janë përgjigjë thirrjes së institucioneve të shtetit, që të krye një akt qytetar për regjistrimin e banorve dhe të pasurisë së përgjithshme të qytetarëve. Kushtet për të gjithë kanë qenë të barabartë. Institucionet shtetërore për të gjithë kanë vepruar pa dallim. Por ky është rezultat që është pranuar nga institucione relevante. Unë kam dëgjuar me kujdes ekspert të Eurostatit, të statistikave, të cilët e vlerësojnë si ndërmarrje statistikore, dhe kjo është kjo. Dhe do të kisha dëshiru dhe apelu tek të gjithë partitë politike të mos e politizojnë dhe të mos e elektrizojnë situatën në mes të etnive. Faleminderit.